Paktin për rendin e ka sillë si domosdoshmëri situata kaotike dhe thellimi i krizës në vend. Kështu është shprehur sot në kryetari i grupit parlamentar të Partisë Demokratike, Yemin Gjana. Për të, një ndër njerëzit që pengojnë realizimin e idesë për paktin është edhe ministri i rendit Petro Koçi. Unë e konsideroj deklarimin e ministrit Koçi kundër paktin për rendin në varësi me backgroundin e tij si ministër. Koçi është njeriu që ka dalë dhe ka udhëhequr turmat në Fier me tregishta të lartë. Koçi është njeriu që ka udhëhequr turmat për të djegur qytetin e Fierit. Mbi këtë background, megjithëse me një pamje tjetër në lukun e tij, është ndërtuar dhe ajo që ai përpiqet të kundërshtojë gjithçka, sepse me sa duket karriga e ministrit Koçi si dhe shumë të tjerëve që kanë ardhur në politikën shqiptare me ngjarjet e 97-s ndotojnë mbi gjak, ndotojnë mbi krime dhe ashtu e kanë nisur për ta ndërtuar dhe ashtu mendojnë se mund të vazhdojnë për ta ndërtuar situatën e rendit. Ndërkaq duket se demokratët nuk do të diskutojnë më për paktin për rendin apo hyrjen në parlament. Më duket se kanë ardhur momente të tilla që të mos diskutosh më a do kthehet po do janë parlament, por të diskutosh nëse ka ardhur momenti që ky parlament të shkrihet dhe të i hapë rrugën në zgjedhjet parakoshme në Shqipëri.